A e dini se në jug të Shqipërisë ndodhet një manastir që ka sfiduar kohën për afro 1000 vjet? Një monument i mbushur me mistere, histori dhe arkitekturë të rrallë, i cili vazhdon të mahni studiuesit edhe sot. Ky është manastiri i Shënkollit në Mesopotam, pranë Sarandës, një nga monumentet më të rëndësishme të arkitekturës bizantine në Shqipëri. Kisha i kushtohet Shën Nikollës dhe shumica e studiuesve e datojnë ndërtimin e saj në shekujt 11 deri në 13. Megjithatë, disa mendojnë se në këtë vend mund të ketë ekzistuar edhe një faltore më e hershme, mbi të cilën u ngrit manastiri mesjetar. Që në pamje të parë bie në sy muret masiv prej kuri dhe arkitektura e pazakontë. Ndërtimi është realizuar me mjeshtri të jashtëzakonshme dhe përfaqëson një nga shembujt më të mirë të arkitekturës bizantine në vendin tonë. Në brendësi ruhen gjurma freskësh mesjetare, të cilat, megjithëse të dëmtuara nga koha, dëshmojnë nivelin e lartë artistik dhe kulturor të periudhës. Një tjetër fakt interesant është se manastiri ndodhet shumë pranë qytetit antik të Feniqit. Kjo tregon se kjo zonë ka qenë një qendër me rëndësi të madhe historike që nga lashtësia dhe ka vazhduar të luajë një rol dhe gjatë mesjetës. Gjatë shekujve, manastiri ka përjetuar pushtime, tërmete dhe dëmtime, por ka mbijetuar deri në ditët tona si një dëshmi e rrallë e historisë shqiptare. Sot, ai është monument kulture dhe vizitohet nga turistë, studiues dhe besimtarë nga vende të ndryshme. Por ndoshta misteri më i madh nuk është vetëm mosha e tij, është fakti se si kjo vepër madhështore ka arritur të mbijetojë për afro 1000 vjet, duke ruajtur ende hijeshinë dhe historinë e saj. Nëse vizitoni jugun e Shqipërisë, manastiri i Shënkollit është një nga ato vende që nuk duhet ta lini pa parë. Çdo gur, çdo mur dhe çdo detaj i tij duket sikur fen një histori që ka sfiduar shekujt. Mos harroni të pëlqeni videon, ta abonojeni në kanal dhe të ndiqni misteret e Shqipërisë për më shumë histori të fshehura nga vendi ynë.